Jeta e varrit. Kur vdes njeriu, kalon në jetën e berzahut, jetën e varrit, dhe aty qëndron derisa të bëhet kiameti. Se çfarë ndodhi njeriut gjatë kësaj periudhe, e ka sqaruar mjaft mirë i dërguari në shumë hadithe, njëri prej të cilëve është hadithi më poshtëm nga Beraj bin Azib, Zoti qoftë i kënaqur me të, që tregon: Dolëm me të dërguarin alayhis salam me xhenazën e një burri prej ansarëve. Pasi e varrosëm, u uli dërguari i Allahut në drejtim të kiblës dhe ne ulëm rreth tij, sikur mbi kokat tona të qëndronte një zog. Ulëm qetë. Në dorë i dërguari alayhis salam kishte një shkop me të cilin ngërvishte tokën. Pastaj filloi të shikojë në qiell dhe në tokë. E ngriti dhe uli shikimin e tij 3 herë dhe tha: Kërkoni ndihmën e Allahut nga ndëshkimi i varrit. Pastaj tha: Kur njeriu besimtar gjendet në momentin e ndarjes nga kjo botë dhe pritjes ahiretit, i zbrecin atij me lajkët nga qielli, me fytyra të bardha si dielli, me vete kanë qefin nga qefinët e xhenetit dhe erëra të mira nga ato të xhenetit. Ata i ulen atij me një gjerësi sa i shes syri. Pastaj vjen meleku i vdekjes, i cili ulet te koka e tij dhe thot: O shpirti i mirë, dil në mëshirën e Allahut dhe kënaqësinë e tij. Pastaj shpirti del me një lehtësi të tillë, siç del pika e ujit nga gryka e shtambës, dhe meleku i vdekjes e merr atë. Këtë shpirt e përshëndesin të gjithë engjëjt e qiellit dhe të tokës. I hapen atij 2 erë të qiellit, dhe secili prej këtyre grupeve të engjëjve që rrinë në këto 2 erë, i luten Zotit që ta ngrejë këtë shpirt edhe më lart. Në momentin kur meleku i vdekjes ja merr shpirtin, engjëjt e mëshirës ja rrëmbejnë atij këtë shpirt sa hapen mbyll syt, dhe nuk e lëshojnë atë derisa e vendosin në atë qefin dhe në ato erëra, dhe del nga kjo një erë misku, më e mira erë që gjendet në sipërfaqen e tokës. Kështu engjëjt e mëshirës ngrihen me këtë shpirt lart në qiell. Rrugës këta takojnë grupe engjësh të cilët u thonë: Është ky shpirt i mirë? U përgjigjen: Është filani i biri filanit, duke e përmendur me emrat më të bukur me të cilët e kanë thirrur në dynja. Kështu shkojnë derisa arrijnë në qiellin e dynjas. Këtu kërkojnë që t'u hapet ky qiell dhe ai hapet. Engjëjt që rrinë në këtë qiell e shoqërojnë shpirtin deri në qiellin që vjen më pas, dhe kështu derisa të arrijnë në qiellin e 7. Thot Allahu i lartësuar: Shkruajeni librin e robit tim në Ilin, libër në të cilin shkruhen veprat e mira. Pastaj thuhet: Thejeni në tokë, se unë ua kam premtuar atë, se nga ajo, toka, i krijova dhe tek ajo i kthej, dhe prej saj do t'i ngrej përsëri në ahiret, ditën e gjykimit. Pastaj shpirti kthehet në tokë. Pasi shpirti është kthyer në trupin e tij, ai ndjen zhurmën e hapave të atyre që ikin. Në këtë çast të vdekurit i vijnë 2 engjëj me pamje të ashpër dhe i ulen afër duke i pyetur: Kush është Zoti yt? Ai përgjigjet: Zoti im është Allahu. Pastaj thonë: Cila është feja jote? Thot: Feja ime është Islami. Pastaj pyesin: Cili ishte ai burr që ju dërgua juve? Thot: Ai është i dërguar i Zotit. Me lajkët e pyesin përsëri: Cila ka qenë puna jote? Thot: Lexova librin e Allahut dhe besova atë. Këto 3 janë e fundit sprov që i paraqitet besimtarit, siç thot Allahu në Kur'an: I përforcon Allahu ata të cilët besuan me një fjalë të palëkundshme në jetën e kësaj bote. Prandaj ai thot: Zoti im është Allahu, feja ime është Islami, dhe i dërguari im është Muhamedi. Thërret një thirrës në qiell: Tha të vërtetën robi im, prandaj shtrojini atij prej shtrojeve të xhenetit dhe visheni atë me veshje të xhenetit dhe hapni atij derën e xhenetit. I vjen atij nga era e tij dhe mirësitë e tij. Gjithashtu i zgjerohet varri me një hapësirë sa shes syri. Në këtë moment i vjen atij një burr me pamje të hijshme, me rroba të bukura dhe me erë të mirë dhe thot: Gëzohu me atë që të gëzon ty. Përgëzohu me kënaqësinë e Zotit dhe xhenete në të cilat ka mirësi të përhershme. Kjo është dita e cila të është premtuar. Pastaj shpirti i tij thot: Edhe ty të përgëzoft Allahu me të mira, po kush je ti? Unë jam puna jote e mirë, për Zotin
vërtet ishe I shpejtë në mirësi dhe bindje ndaj Allahut dhe I ngadalshëm në mëkate. Prandaj Allahut është përbleft me të mira. Pastaj I hapet atij një derë nga zjarri dhe I thuhet: "Ky do të ishte vendi yt po të ishe prej mëkatarëve." E zvendësoi Zoti këtë vend me këtë dhe I paraqitet xheneti. Ndërsa sheh se çka atij e thot: "Zoti im, shpejtoje kiametin me qëllim që të shkoj tek të afërmit e mi dhe pasuria ime." I thuhet atij: "Rri qet." Ndërsa mosbesimtarit kur është në momentin e ndarjes nga kjo botë dhe afrimit për ajret, I zbresin atij me lajkët nga qielli, me pamje të ashpër, me fytyra të zeza. Në duarët ta mbajnë përlhura prej zjarri dhe I ulen atij në një distancë sa sheh syri. Pastaj vjen meleku I vdekjes I cili ulet te koka dhe I thot: "O shpirti I keq, dil për tek zemrimi I Allahut." Kështu del shpirti nga trupi I tij me vështirësi të madhe, sikurse del boshti me kunja nga leshi I lagur. Ndërkohë e mallkojnë atë të gjithë engjëjt midis qiellit dhe tokës dhe të gjithë engjëjt në qiell. I mbyllen atij të gjitha dyertë në qiell dhe engjëjt që qëndrojnë në këto dyert I luten Zotit që mos ta ngrejë këtë shpirt të keq pranë tyre. Kur meleku I vdekjes ja merr shpirtin, engjëjt që zbriten nga qielli ja marrin atij nga duart sa hapen mbyll syt dhe vendosin atë pëlhurën prej zjarri prej ku del një erë shumë e keqe, me e keqja erë që gjendet në faqen e dheut. Pastaj ngrihen me të në qiell dhe kur kalojnë pranë çdo grupi engjësh ata pyesin: "Është ky shpirt I keq?" I përgjigjen: "Është filani, biri I filanit." Edhe I përmendin emrat më të këqij të cilët e ka thirrur në dynja. Kur arrin me të në qiellin e tokës dhe kërkojnë t'u hapet, ai nuk u hapet. Pastaj tha I dërguari I Allahut: "Nuk u hapen atyre dyert e qiellit dhe nuk hyn në xhennet, aq sa hyn deveja në vrimën e gjilpërës." Thot Allahu I lartësuar: "Shkruajeni librin e tij në Sijin, libri ku shkruhet veprat e këqija, në vendin më të ulët." Pastaj u thuhet: "Te jeni robin tim në tokë, sepse unë nga ajo I krijova, tek ajo do t'i kthej dhe prej saj do t'i nxjerr përsëri." Pastaj hidhet shpirti derisa të shkojë në trupin e tij, dhe ai dëgjon hapat e shokëve kur largohen. Ndërkohë, I vinë atij dy engjëj me pamje të ashpër të cilët I ulen pranë dhe I thonë: "Kush është Zoti yt?" Ai thot: "Nuk e di." Pyesin përsëri: "Mund të thuash për njeriu që u dërgua tek ju? Ai nuk është I udhëzuar ndaj, dhe se thotë dot emrin e tij." Dhe I thuhet: "Muhamedi." Thot: "Nuk e di." Kam dëgjuar njerëzit ta përmendin dhe I thonë: "Nuk e dite, prandaj se the." Dëgjohet më pas një thirrje nga qielli që thotë se gënjeu: "Shtrojeni atë në shtroje prej zjarri." Hapet pastaj një derë prej dyerve të zjarrit, kështu që atij I vjen afshi nxehtë dhe erë kalpsire. Varri ngushtohet derisa brinjët e krahërorit I ndërfuten me njëra tjetrën. Pastaj afrohet një burr me fytyrë të shëmtuar, me rroba të këqija dhe me erë të keqe dhe I thotë: "Përgëzohu me të keqen tënde. Kjo është dita jote, e cila të është premtuar. Po ty të përgëzoftë Zoti me sherr. Kush je ti?" Burri I shëmtuar I thotë: "Unë jam puna jote e keqe. Për Zotin ti ke qenë një njeri ngadalshëm në bindjen dhe adhurimin ndaj Allahut dhe I shpejtë në vepra të këqija në mëkate. Prandaj Allahu të shpërbleft me të këqija." Pastaj goditet me një çekan hekuri, që sikur të goditej me të një mal do të bëhej pluhur. Kështu goditet me të dhe bëhet pluhur. Pastaj Allahu e kthen edhe një herë siç ishte dhe goditet përsëri. Dhe ai nxjerr një klith më të fortë që e dëgjon çdo gjë përveç njerëzve dhe xhinve. Dhe hapet një derë nga xhehenemi dhe I shtrohet shtroje prej xhehenemit dhe thotë: "O Zot, mos e bëj kiametin. O Zot, mos e bë kiametin." Ky hadith sqaron shumë gjëra të jetës së varrit. Sa u takon pyetjeve konkrete e themi: gjykimi do të bëhet pasi të ringjallemi dhe të dalim para Allahut, e jeta e varrit është tjetër nga jeta e botës tjetër. Të mirët do t'i përjetojnë begatitë e Allahut, kurse në xhenet do të ketë begati shumë të mëdha. Të këqijt do të përjetojnë dhimbje në jetën e varrit, kurse në xhehenem do të kenë dhimbje shumë të mëdha. Lutim Allahun e madhëruar të na bëjë prej banorëve të xhenetit, të na shpëtojë nga dënimi I varrit dhe xhehenemit. Amin.